alone as a coach. We didn't have a physio, we didn't have a masseur, we didn't have a... Për pos profesionit të ti prej trajneri, a ishte i detyruar ta luante edhe rolin e mjekut dhe fizioterapeutit. Por pavarësisht këtyre vështërsive, Driton Kuka arriti suksesin historik duke fituar medaljen e artë me gjudisten Majlinda Kelmendi. Sfidat e ti drejt suksesit a i tregoj për Federatën Botërore të Gjudos, e cila e ka përgaditur një prezantim për trajnerët më të mirë të Gjudos në Globë. Të gjitha gjudistët që kanë arritur rezultate kulmore nga ekipi ynë realisht jetojnë në lagjën time. Unë dhe vëllai im ndërtuam palestrën shkaku i dashurisë për gjudon. Prandaj në këtë bazë të vogël të fëmijëve arritëm rezultate të mëdha. Ai thotë se arritja në majën e një sporti siç është gjudo nuk është as pak e lehtë as për trajnerin. When you build some athlete, kur ndërton një garues, mundohesh ta mësosh gjithçka që di në mënyrë që ai kur të futet në arenë, jeton dhe ti me këtë luftë je brenda saj. Ka stres dhe mundohem t'u jap atyre 100% të njohurive. Dëshiroj t'u jap atyre gjithçka me shpirt. Federata Botërore Gjudos në këtë prezantim ka përfshirë edhe trajnerin izraelit Shani Hershko, francezin Frank Shambil dhe japonezin Kosei Inoue.